Qysh është e mundur? Po, hajde unë. Që jo ti, po krejt shpia, krejt hanës, hanën martë, mërkur e ejte, që 4 ditë, e sulmoni Klodin për një skemë që e ka bu, që edhe më një që Klodin. Jo, nuk sulmem Klodin, Se da, vetëm dje okej, kemi pas demaskoni. muhabetin. Jo, Okej, Jo. doni me demaskoni. jo Klodin, katërshen. Katërshen. Mos përmend emër, katërshen. Po, posaçërisht, mas shumë ti je mirë me trekëndëshin, Benita, Klodi, Eliona. Po. Do të thonë non stop. Po. Jo veç të kupit shtëpia. Po, kam drejt. Edhe masi që e bën atë sulm, po. Unë është edhe rrin me skemë më të madhe që ka pas një Ta skemë? Neve të dy skem. Këto skem? Ti a sheh që bëjmë neve ndonjë romanticitet para jush? Shumë për e gabim. Ndonjë falsifitet? Luaj Alb. Qa Luaj loje? edhe di krejt banorë që janë po më çudit fakti pse s'të përmend kërkosh. Po çfarë loje po bëjmë ne të Çfarë dy? loje bën? Ludo kam dyshim se ka frikë nga Alimi. Ajo shihet publiku e kanë bërë lojë këta dy ajo, shihet publiku. Ajo Po vetë fakti që ky u Më fal, më fal. u prezantu A e në si rregull ka deri këtu? fol E Albës bën, e Hiç. shohin, Thotë që nuk e e shohin njeh publiku. Ama nëse bëjnë gjëra romantike, nuk e njeh, a gjëra e pastaj tyre, fillon me gjëra e dorë tyre që sepse ata e mbaron prime janë bashkë. edhe asnjëri prej neve Më fal, s'ka kurrë me Ata janë komentu, bashkë, janë bashkë. shkojnë na komentojnë A putën, atë a s'putën, ata O ata Labinot, a jemi bashkë ne të dy? Çaq. Si dorim si robot ne të dy? Çaq. Jo, jo. Ne përkundrazi po Publiku që tregohemi ka- të ftofët madje Jo, ju jeni që bashkë. mos nuhatemi Tash para jeni banorëve bashkë. si Po çift ku ke romantik. para A ne sikur ma shka, jemi a veç e problemi veç. është, po tash të gabimi. Shka ja kanë shit, këta shka i pasën Masi po merrem me Po, demaskime. shka i pasën Po shit merrem këta me publikit, skena. po hajde shka. Se s'merrem me secilin, po veç me Kam Klodin. drejtë se me këta unë e kam Hajde kryt. më thonë de facto ti po pranon. Ka krysur e me që këta kanë bërë lojë, apo? Ka bërë lojë Më fal, s'ku krejt. Një sekond. Apo më fal. pse i gjuhet këtë shtëpia Ti, Klodit? jo, kush u gjuhet, Kur e kush u kena Jo, gjuhet? skena Klodi, gjuhet një histori kështu. katërshja, Jo, jo, katërshja, emrin, A the ti katërshja, dje? jo emër. Më fal. Ky Jo, tha me dje, katërshja. Ka mundu se e pak ma ka javë. pas lojë. Jo veç këta. Viktimizohet. Lundrimi gjithë kanë pas lojë. Se shprehni, jo. Me mu e kanë, lobi është pak e prapa. S'kam tre munë me këta s'kam përsa, se s'kam më gjutën. Po s'kam më gjutën e këtina, ka zon. S'kam më të gjutën e tina, ka I zon. prekin moral femra. Ka zon s'kam më gjutën. Ti ke bërë për moral me Katërshja. Alba. Alba je Jo ti. out komplet. Po e kanë kryt këtë skemë, unë jam të mirë me skemën tjetër. Se këtë tjetër, po se pas që Që ka dalë lavanderi, me këtë e Hoqa, Që që shvin këta të unë? Jena në mundje të drejtë. Që që shvin këta të unë? Alba çdo fjalë që Katërshja, ju lutem. Me doqen e ka kryt. Mani përgjegjësi për fjalë që nxillni prej gojës, nuk ka më Tërheq Alba. Unë s'du me komentu ma rastin të. Po e tërhoqa Alba Po jo, fjalën. më Alba, Unë e e kam tërhoqa tërheq, unë e Alba kam pranu fjalën. gabimin tim. E tërhoqa Alba skemën me limin, e tërhoqa Alba çdo skemë që ke bë këtu mrena. E tërhoqa Alba çdo aktrim që ke bë. Alba, je. Çfarë skeme kam heq me limin? A jemi bashkë me limin? Ku është skema këtu? Ku është skema me limin? Përse janë fake? Se s'na keni pa mjaftueshëm për qafe, jemi fake. One, Po ne nga që studim mjaftueshëm për qafe, ne s'dum të etiketohemi si çift romantik të mbrënda, ai ka luftën e vet, unë kam luftën time. Unë besom me një person se sa jepni ju si çift. Po shumë bukur. Më bëhet qefi për ju që pas keni emocione më Me shumë. Klodin për shfrytëzim të femrave, ke shfrytëzu figurën femërore të femrave, ndërkohë që ku i ke dy persona. Çfarë? Kush ka Edhe shfrytëzu? Dolqen. Po, Limi e ka shfrytëzu Dolqen. Edhe la Se e me ka ditë shfaqje, shfrytëzu? askush nga ju, nga na, për përfshirë veten, nuk Se pa Dolce guximin aty mas të duket fëmijë që lejon një mashkull ta shfrytëzoj Dolcen. Ti po e çon Dolce tani që shfrytëzohet nga një mashkull. Ti po e çon Dolce tani që është aq mendje lehtë sa që mund të shfrytëzohet nga një mashkull. Po se ti the Limi e shfrytëzon Dolcen, i bie automatikisht. Dolce sipas Labinot është mendje lehtë. Urime nga zemra ime. Jo, po fol Dolce, se po e çojnë Limi që po të shfrytëzon ty. Unë e kam thënë edhe në prag. Nuk po shfrytëzon askush. Jo, s'kam thënë unë. Nuk e lejoj. Unë s'kam thënë Dolce është Është e vërtet, është e vërtet, po përderisa merren të tonë me çka ka Po thuaj kur e thash se kam thënë asnjëherë. Edhe para syve tonë, këtë flamurjes projme, po këtë kush nuk e komenton, po komenton sjelljen e Klodit. Unë nuk kam thënë për Dolce me ndjele, kanë qenë femra tjera që kanë thënë për Dolce. Para syve tonë. A e ka thënë me Dolce me Jo, jo show edhe love you, po show. Unë për Dolce nuk kam thënë me ndjele, unë kam thënë shumë mirë që Dolce është vetë njeriu që ka pranu që një javë po zgjati marrëdhënia, e faliminderon, edhe është e lumtur, ama jo të bëj sikur një djalë po e shfrytëzon. Kaq. A ka bë ajo? A u viktimizu ajo si ti? Kur? Viktime heshtur po. Kur? Asnjëherë. Se në momentin kur opinionistët e shanë limin, që ka shfrytëzu për ego, ajo në asnjë moment se mbrojti raportin me Çka, limin. flet më limi për veten? Kush është Dolce me mbrojt limin? A e ka pas dashur Dolce Jo, të limin? tregoj karakterin e vet. Pse? Ku e ka pas kohë Vlerësimin kjo? e vet. Ku ka pas kohë me ja Raportin kuptu që ka pas karakterin me e limin, jo të bëj viktimën e heshtur. A ndihesh i ofenduar? A ke pas nevojë Dolce me të mbrojt ty? Kush është Dolce me të mbrojt Limin? A jeni kanë dashur ju dy? Shka më mirë marrë me ty. Ka lidhje, çdo kush këtu tregon vlerësimin për raportin që ka pas. Në rast se një njeri thotë që një javë raport me dikë, unë e vlerësoj prap, i them faleminderit dhe kur opinionistët thanë ta nxjerrin keq Limin që e ka përdor thjesht për ego, atëherë ajo duhet të reagonte. Fakti që s'reagoi, dhe shkoi te dhoma e rrëfimeve dhe lotoi, kjo do të thotë që bën viktimën e heshtur. Çfarë? Po pe pe pes më re. Çfarë? Po pes, du me Këto të ka thonë Po po. thuaj. Kur më ke thonë nëse do jetën tonë po se prek stiqin, a ke pas për Limin a? Po pra, jo për Limi, stiqi ka që Limi, po në rast se e do një jetën tënde dhe s'do duroni dramat e tepërta të Albës në shtëpi. Kjo është. Një muj e gjysë u konë krejt e planifikume prej teje, kjo e ka... Nëse luan pjesën e Ti Labinot sapo e quajte Dolce që është mendjelehtë dhe mund të shfrytëzohet nga një mashkull. Në momentin që thua një mashkull e shfrytëzon një femër, automatikisht e nxjerr një femër që lejon shfrytëzimin nga një mashkull. Unë e ka thonë, ta dy një... Valla, unë kom pas dyshimet e mia. Po s'ta ka varë Dyshime, po, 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 që ka taku mirë ato me të maskive, sikur Alba. Hajde faktet argumentet. Faktet argumentet që ka skema më e madhe që ka ndodhur me Kush skema e madhe? Vjen këtu, nuk fol pas fol as me dorë, po se nuk ka një. Po drejta jeme më shok, ti çka ke? Ti ti të kanë Është e drejta atit të kenë ndonjë inat. Pa shumë si shoh. Është e drejta atit të kenë ndonjë inat. Ata në milionin, prej frikën se pe hu. Sipas jush nuk ekziston inati dhe xhelozia Po dhe ti çaj të hatërmbetja. Sta se po të hupin ty, ti pas ke nis pak të po. Edhe aty ju ka ju ka do, do më thonë rrena shesh. Nesër dalni edhe shesh. Jo, ka Merreni me mua sa me dhone. Jo ka po këtu tena. Meruti, Tena më shënon. Meruti, Mos thuj Klodi, katërshja. Që aty ju që aty ju ka që aty ju ka dal, ju ka dal rrena. Jo, s'është e njëjta. Në audicionin tjetër u njoftëm. Këtu po vazhdojmë. Po këtu nuk po bëjmë kilimili si audicioni tjetër. Këtu ai ka luftën e vet, unë kam luftën time. Po, unë s'jam i Jo, sigurt. jo, unë jam i sigurt. Jo, jam i Ti je sigurt. sigurt, unë jo.